Përshëndetje gjithëve. Dhe në radhë parë faleminderit guvernatorit dhe Bankës së Shqipërisë për mikpritjen në këtë aktivitet që besa kuptoj është i pari i kësaj natyre në mjediset e këtij institucioni që përveç se është një institucion qendror i Republikës, është edhe një monument i rëndësishëm i trashëgimisë sonë kulturore, tani më i rikthyer në identitet, por me një funksion tjetër. Më vjen po ashtu mirë që sot jemi këtu së bashku me jo vetëm përfaqësues të industrisë turizmit, të cilët janë partnerët tanë të pandashëm në këtë përpjekje të përbashkët për t'i dhënë Shqipërisë këtë përmas të jashtëzakonshme transformimi, por edhe përfaqësues nga sektori bankar, përfaqësues nga pushteti vendor dhe përfaqësues nga vendet mike, cilët padyshim kanë rolin e tyre të rëndësishëm në këtë përpjekje të përbashkët, pasi janë dera e parë ku ata që na vizitojnë trokasin për të marrë informacione të natyrës të ndryshme. Dua të mos përsëris çfarë u tha, dhe të mos ju lodh me shifra, por një shifër kam dëshirë të ndaj me ju, sepse besoj që është një shifër të domethënse e pa imagjinueshme deri jo shumë vitën parë, shumë kuptim plot për çfarë po përpiqemi të bëjmë, por edhe shumë orientuese për si duhet shkojmë më tej. Monumentet historike dhe sitet arkeologjike të vendit tonë, vetëm në 4 muajt e parë të këtij viti, kanë tërhequr 182.000 vizitorë. Ndërkohë që parqet tona kombëtare dhe natyrore janë vizituar nga rreth 800.000 vizitorë. Këto janë shifra maramëndëse, po të kemi parasysh se nga jemi nisur, por se nga jemi nisur është gjithmonë më pak e rëndësishme për ne, ndërkohë që gjithmonë më shumë e rëndësishme për ne është se ku duam të shkojmë, dhe për këtë kemi fiksuar edhe majën e vitit 2030 si një pikë ku jo vetëm transformimi i drejtanishëm i vendit do të bëhet i pakthyeshëm, po ku Shqipëria pa asnjë dyshim do të rrezatojë në këtë rajon shëmbulltyrën e një vendi që është Europa e Ballkanit. Ju sot u njohët me versionin e ri të aplikacionit, i cili është një inovacion i rëndësishëm në fushën e zhvillimit turizmit,